Qytetarët e Kosovës janë drejtuar sot kutive të votimit për zgjedhjet e parakoshme parlamentare për të folur për këtë dhe se çfarë pritet të ndodh pas zgjedhjeve të 14 shkurtit. I uroj mirëseardhjen në studio të zotit Enver Bytyçi, profesor analist. Faleminderit që jeni në studion e Ora News. Faleminderit juve. Si njohës i mirë i zhvillimeve, pyetje të drejt për drejt se si e shihni ju, se si do të dalë Kosova pas zgjedhjeve të 14 shkurtit, mendoni se do të ketë një konsolidim të institucioneve të saj? Zgjedhjet e sotme në Kosovë ishin të domosdoshme të zhvillohesh. Ishin të domosdoshme sepse Kosova po kalonte një periudhë të vështirë, një krizë politike, e cila rëndohej gjithnjë më shumë për shkak të krizës së pandemisë dhe natyrisht ndikimeve të saj në ekonomi dhe në sipërmarrje, dhe përpasoj legitimiteti i institucioneve ishte detyrimisht duhe verifikuar. Verifikimi i legitimitetit të qeverisë së kaluar ndodh sot, ndodh me votimet e sotme në Kosovë. Çka do të thotë se qytetarët e Kosovës do të vendosin sot për të ardhmen e vendit të tyre. Përpasoj, unë mendoj që zgjedhjet e sotme janë fillimi i një stabiliteti të ri, i një epoke të re, i një zhvillimi të ri për Kosovën që do të çojë patjetër në një hap cilësor sa i përket forcimit të institucioneve, forcimit të demokracisë dhe forcimit të legitimitetit si kushtit domosdoshëm për të ndërtuar një jetë reale dhe progresive, dhe për të patur një shtet të së drejtës. Në këtë kuptim them që zgjedhjet e sotme kanë rëndësi historike, jo vetëm nuk i shoh thjesht si zgjedhje që plotësojnë një kuadër të mëparshëm ose si vazhdimsi të zgjedhjeve të mëparshme dhe të qeverisjes së mëparshme. Do konfirmojnë diçka të re. Dhe si e shihni ndoshta pjesëmarrjen deri në këtë moment të votuesve? Mendoni se është mjaftueshëm duke qenë se jetojnë në kushte pandemike, apo edhe kushtet atmosferike? Natyrisht nuk është mjaftueshëm, deri në orën 1 kanë votuar 20% të numrit përgjithshëm të votuesve. Është një shifër e ulët, por duhet kemi parasysh se në kushtet e një moti shumë të egër dhe me borë dhe me ngrica të mëdha, njerëzit nuk do të mund të vërshonin në mëngjes herët në qendrat e votimit, dhe përpasoj unë besoj se koha më e përshtatshme për të gjendur ata në qendrat e votimit do të jetë periudha nga ora 11 deri diku nga ora 5 masdite. Çka do të thotë që ne një situatë më të qartë dhe më bindëse për pjesëmarrjen në zgjedhje do ta kemi diku nga ora 6 masdite, domethënë një orë para se të mbyllen qendrat e votimit, por nuk mund ta kemi më përpara për të bërë një krahasim edhe me pjesëmarrjen në zgjedhjet e kaluara, zgjedhjet e fundit të 6 tetorit 2019. Megjithatë, unë mendoj që ka patur një përmirësim në pjesëmarrje, sepse ndërsa deri në orën 11 pjesëmarrja ishte vetëm 8.3%, dhe brenda 2 orëve nga ora 11 deri në orën 1, ajo u ngrit në 20%, çka do thotë në 2 orë kanë marrë pjesë në rreth 12% të gjithë zgjedhësve në votime. Kjo do të thotë që nëse vazhdon ky ritëm, do të kaloj 50% pjesëmarrësve në votime. Dhe nëse do të kalojmë 50% të gjithë pjesëmarrësve, atëherë unë konsideroj se do të jetë një pjesëmarrje e suksesshme, sepse duhet kemi parasysh se janë të regjistruar me mira 10.000 njerëz të cilët janë emigrant, por që ekzistojnë në gjendje civile të Kosovës dhe janë të regjistruar për të votuar. Nëse ata do të donin të ktheheshin nga vendet e perëndimit ku kanë emigruar për të votuar në Kosovë, sigurisht që do të duhet ta gjenin emrin e tyre në listat e votimit. Gjithsesi, vlerësohet që nga diaspora kanë vërshuar në Kosovë ose kanë dashur të votojnë rreth 100.000 votues, si asnjëherë tjetër më parë. Ishte një vlerësim që sot e bënte edhe gazeta gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung, dhe që
dëshmon për kushtimin dhe për angazhimin e qartë për ndryshimin në Kosovë. Duket që diaspora kërkon të jap një impuls zhvillimeve të vendit të saj, domethënë Kosovës. Është tregues shumë i mirë ky, sepse dëshmon edhe lidhjet e ngushta që ekzistojnë midis shqiptarëve emigrant në Perëndim dhe vendlinjës tyre, çka nuk ndodh në vendet e tjera, nuk ndodh madje as me Shqipërinë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që në Shqipëri të vinë dhe të votojnë më shumë se ta 10.000 emigrantë. Zoti Bytyqi, si e shihni? Përsëri e shoh një ritëm të njëjtë. Nëse nga ora 11 deri në orën 1 votuan rreth 12%, përsëri kemi një të njëjtin ritëm të pjesëmarrjes në votime nga ora 1 deri në orën 3. Pra për 2 orë përsëri janë madje pak më shumë se 12% shtesa e votuesve në qendrat e votimit. Kjo do të thotë që edhe prej orës 3 deri në 7 për 4 orë të tjera, shpresojmë dhe besojmë që 50% e votuesve do të paraqiten në qendrat e votimit dhe do të votojnë. Thash, është një shifër normale, ose do të thosha një shifër e pranueshme për votimin, sepse janë të regjistruar shumë njerëz të cilët janë në emigracion dhe është e pamundur që të jenë të prezente. Dhe këtu të flasim pak sa edhe për rinjsinë e votimit me postë. Ju se e keni parë, ndoshta edhe për herë të parë, a mund të bëjmë ndoshta një krahasim se nëse krijohet një situatë e tillë siç ndodhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nuk mendoj dhe nuk besoj që do të ndodhë kjo. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës votimi me postë ishte kontestuar para se të vinte data e zgjedhjeve, ndërkohë që në Kosovë ka patur kritika, por jo kontestime. Kritikat qëndrojnë në aspektin se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi që të telefonoj 3 herë të regjistruarit për të votuar me postë, me qëllim që të verifikonte identitetin e tyre, por mua më zhdukur gjithnjë një vendim absurd ky, sepse nëpërmjet telefonit është e vështirë të verifikosh identitetin e dikujt, se në atë numër telefoni mund të përgjigjet dikush tjetër dhe në emër të dikujt tjetër mund të flasë dikush tjetër, pra nuk është një recetë e pagabueshme kjo dhe mendoj se ishte një artific për të kufizuar sa më shumë pjesëmarrje nga diaspora në votimet e ditës së sotme. Megjithatë, kjo është relative, kjo është mendimi im, nuk është absolute. Në këtë kuptim them që tilla probleme ka patur, por nuk ka patur kontestime të votimit nga diaspora. Ne do të shohim zarfat vazhdojnë të hapen, të numërohen, do të vazhdojnë ndoshta edhe disa ditë mbas ditës së sotme. Megjithatë, besoj që nesër prognoza e rezultatit do të konfirmohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, çka do të thotë që do të dihet se cila është partia fituese, por jo saktësisht se sa deputet ose sa vota ka marrë. Megjithatë, sepse do të duhen edhe numërimi i votave me zarf, por megjithatë qartësimi i një rezultati përafërsisht është një sukses i madh për Kosovën. Ka disa zgjedhje që ndodh kjo dhe unë shpresoj dhe besoj që do të ndodhi edhe këtë radhë, dhe kjo dëshmon për aftësitë organizuese dhe menaxhuese shumë më të mira të procesit zgjedhor në Kosovë se sa në vendet e tjera të rajonit, e sidomos krahasuar me Shqipërinë tonë që procesi i numërimit vijon me javë të tëra. Pse bëhen kaq shpesh zgjedhje? Pra Kosova, le ta quajmë, ka dëshmuar në këto vite se ka të vështirë të prodhojë një qeveri stabël, duke shkuar shpeshherë në zgjedhje të parakohshme. Mendoni se janë tensionet politike apo faktori ndërkombëtar që ndikon, dhe a mendoni se do të kemi një qeveri të qëndrueshme? Së pari, duke u nisur nga kjo e fundit, unë besoj që pas këtyre zgjedhjeve do ketë një qeveri të qëndrueshme, sepse rezultati zgjedhor do ta krijojë këtë mundësi. Së dyti, do të thosha që deri tani Kosova feston mbas 2-3 ditësh 13 vjetorin e pavarësisë.
së saj dhe në 13 vite çdo shtet i ri që është krijuar ka përcyer të njëjtën situatë. Le të marrim përvojën e Shqipërisë nga 912 deri në 925. Në 13 vite është dashur të bëj zgjedhje pafund, eksperimente pafund, qeveri 5 ditore, qeveri 3 javore, pra deri ose janë ndërtuar, kanë ikur, kanë ardhur disa qeveri. Dhe kjo ka ndodhur për shkak të përpjekjes për të krijuar shtetëformimin dhe për të gjetur, si thua, shinat për ta vënë shtetin në shinat e duara të ecurisë së tij. Kështu ka ndodhur në Kosovë. Mos harrojmë se Kosova është edhe jo vetëm shtet i ri si çdo shtet tjetër, por është nën mbikëqyrjen ndërkombëtare ende. Formalisht është hequr, por 5 vendet e Kuintit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Gjermania, Britania e Madhe, Franca dhe Italia kanë një rol të caktuar. Sigurisht që të 5 këto vende nuk kanë gjithmonë interesa të unifikuara njëra me tjetrën, pavarësisht se në pikpamje strategjike kanë të njëjta interesa, por kanë edhe preferencat e tyre njëra pas tjetrës. Por kemi edhe një klasë politike e cila është influencuar shumë nga klasa politike ose nga politikanët e Shqipërisë, por edhe në rajon politikanët shqiptar flas, ku konflikti politik dhe acarimet politike janë tipar kryesor, tipar dallues. Pastaj kemi të bëjmë edhe me disa aspekte të tjera, të cilat janë jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, në Maqedoni dhe në rajon. Janë çështjet e korrupsionit, çështjet e kriminalitetit ose të bashkëpunimit të segmenteve politike me krimin e organizuar, dhe të gjitha këto e vështirësojnë, si thuaç, ecurinë normale të qeverisjes në një vend, sepse ka interesa të kundërta, interesa të ndryshme. Për këto arsye ka edhe konflikt më të madh. Shpresojmë që në votimet e sotme të ndryshojnë këtë situatë në Kosovë, të vinë në qeverisje një qeveri e duarve të pastra, do të thoja, por së paku që të ndryshoj situatën, pa asnjë diskutim. Nuk them që nuk do të ketë më korrupsion, nepotizëm, apo edhe lidhje të veçanta me krimin organizuar, por e rëndësishme është që qeveria dhe qeverisja, institucionet e shtetit, agjencitë e zbatimit të ligjit në Kosovë të angazhohen për të luftuar deri në fund këto fenomene. Ne do të shohim se çfarë masash do të merren, çfarë reformash do të realizohen gjyqësor dhe në administratën publike, me qëllim që të përballohen sfida të tilla, siç është lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por shpresat janë të mëdha sepse në fundit forcat e reja politike, vetëvendosja së bashku me lëvizjen e Vjosës, po vinë në pushtet dhe unë mendoj që ato do fitojnë me sloganin e luftës kundër korrupsionit. Dhe thuaj se të gjitha sondazhet pra nxjerrin fitues Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin. Ju si e shihni rikthimin e tyre në qeveri kur u duk se ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës që le t'i quajmë i rrëzoi nga pushteti? Unë mendoj që nuk ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato që rrëzuan zotin Kurti nga pushteti, ishte një projekt të cilin e mbështetën disa në administratën presidentit Trump, kryesisht ambasadori Richard Grenell ose ish këshilltari për siguri kombëtare John Bolton, idenë e shkëmbimit territorëve dhe ndryshimit kufive, dhe i gjithë këtë diskurs prej 2-3 vitesh çoi në kriza të vazhdueshme, sepse ishte ditur që politika, një pjesë e madhe e politikës Kosovë nuk do ta pranonte këtë opsion, ishte një opsion dhe një projekti i Serbisë realisht, dhe administrata e re amerikane ka një qasje tjetër në raport me projektet dhe me zgjidhjen e konfliktit shqiptar-serb, dhe unë pres që marrëdhënia e qeverisë që do të krijohet pas këtyre zgjedhjeve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jetë një marrëdhënie strategjike miqësore, do të thosha, dhe partneritetit. Mos harrojmë se është i pari lider ose i vetmi lider shqiptar në hapësirën ballkanike shqiptare, Kurti, që ka bërë thirrje diasporës shqiptare në Shtetet Bashkuara të Amerikës për të votuar zotin Biden, dhe për pasojë unë nuk pres
kurse si dhe në asnjë rrethon të ketë konflikte dhe të ketë acarime marrëdhëniesh midis Zotit Kurti, i cili parashikohet të jetë kryeministi i ardhshëm, dhe administratës së re amerikane. Përkundazi, parashikoi një marrëdhënie shumë më të ngushtë. Ndërsa sa i përket Europës, edhe në rastin e rrëzimit të qeverisë Kurti, Europa pati reaguar kundër asaj çfarë ndodhi dhe përpasoj ajo edhe sot e kësaj dite është entuziaste që rikthehet Zoti Kurti dhe Zoti Kurti e ka shpreh hapur angazhimin e tij për një marrëdhënie të ngushtë me Bashkimin Evropian dhe sidomos me Gjermaninë. Zoti Bytyqi, një pyetje të fundit, pa dashur parigjykojmë, themi, rezultatin dhe pavarësisht se kush do të vijë në pushtet. Mendoni se do të ketë ndryshim mënyra e bisedimeve me sa i përket Serbisë dhe qeverisë së re? Si e shihni? Pa dyshim që do ketë ndryshim. Metoda, mënyra, qasja e dialogut me Serbinë. Pa dyshim që qeveria e re dhe do të hartojë një platformë, një strategji të re të zhvillimit dialogut, ku do të përcaktojë dhe linjat mbi të cilat do të bazohet ky dialog. Dhe linja kryesore do të jetë natyrisht zgjidhja e konfliktit me njohjet në ndërsjellët. Por kjo do të shoqërohet me sa gjykoj nga deklaratat e zonjës Osmani dhe të Zotit Kurti. Zonja Osmani e tha edhe para 2 ditësh në një intervistë në CNN, se në dialogun e ardhshëm Kosova do t'i kërkojë përgjegjësi Serbisë për krimet që ka kryer në Kosovë. Dhe në fundit ne e dimë që pavarësia e Kosovës nuk është produkt i së drejtës ndërkombëtare në kuptimin klasik të saj, por është produkt i krimeve kundër njerëzimit dhe i genocidit serb që ka bërë në Kosovë. Çka do të thotë që pavarësia e Kosovës erdhi si rezultat i asaj që duhet i thuaj një regjimi të Serbisë nuk mund të bashkjetohet me ty sepse ti ke dhunuar në këtë mas të papranueshme qytetarët e tu. Deri në atë kohë konsideroheshin qytetarët e shtetit serb shqiptarët në Kosovë. Dhe derisa u dhunuan në atë formë me kërcënim për ekzistencën fizike dhe spastrim të plotë etnik, do të thotë që kjo është arsyeja pse shqiptarët ose Kosova fitoi pavarësinë. Bazuar në këtë logjik dhe kërkesa për përgjegjësi ndaj Serbisë për ato krime është një kërkesë legjitime dhe bazuar në të gjitha konventat ndërkombëtare. Kjo do ta bëjë që dialogu të futet në shina të ekuilibruara, të balancuara dhe të mos disbalancohet duke realizuar interesat e Serbisë së madhe në rajon, për cilën edhe u bë lufta ose u realizu gjithë ai genocid në Kosovë. Pra, ky ndryshim do të ndodhe, besoj, dhe vendosmëria e qeverisë së re dhe delegacionit kosovar do të jetë qasja, përgatitja, argumenti do të jenë ndryshe nga e kaluara, sepse ne kemi parë që në delegacionet shqiptare në Bruxelles dhe të nxehtë kanë shkuar me dorë në xhepa pa asnjë argument dhe pa shtruar asnjë problem, vetëm duke nënshtruar kërkesave të Serbisë. 36 marrëveshje janë nënshkruar, 90% e tyre janë në favor të Serbisë dhe delegacionet shqiptare kanë thënë gjithmonë okay. Derisa Serbia pastaj kërkoi pjesë territori. Qartë. Zoti Bytyqi, ishte kënaqësi t'ju kisha në studion e orës. Faleminderit juve, kënaqësia ime.